Në Jeruzalem, kryeministri shqiptar mbajti një fjalim të gjatë për të nënvizuar se si vendi ynë gjatë luftës së dytë botërore u kthye në një shtëpi të dytë për hebrejt. Nisja ishte sportive. Be here. Jam i nderuar të jem këtu sepse kam shumë për t'u thënë. I'm worried because you have nothing to eat yet. And, Por jam i shqetësuar sepse nuk kemi ngrënë ende. Shpresoj mos t'ju mërzis dhe të mos thoni ta qep gojën e të mund të hani. Duke ju kthyer historisë dhe krenarisë kombëtare, Rama bëri këtë krahasim. While everywhere else they were being run out, Albania granted them by law. Ndërsa kudo tjetër po shteroheshin, Shqipëria u dha atyre me ligj, brazi etnike dhe fetare, njësoj si të gjithë komunitetet e tjera në vend. Konsiderohet të jetë rasti i vetëm i diskriminimit pozitiv për hebrejt në atë kohëra të errëta. Për ta mbyllur, kryeministri shqiptar kaloi nga historia e kombit tek historitë e gjyshes së tij, duke cituar një bisedë me të. And you are a boy and boys become men and men are by nature not perfect. Ajo më thoshte, je djalë dhe djemt bëhen burra, dhe burrat nga natyra nuk janë krijesa të përsosura dhe perfekte. Kështu që do të bësh gabime gjithë jetës, sepse je burrë, por ka një gjë që nuk duhet të harrosh. Një burr mund të përballoj të bëj gabime, por nuk mund të përballoj të jetë i mërzitshëm. Kështu që shpresoj të mos ishe i mërzitshëm. Gjatë qëndrimit në Izrael, Rama u takua me presidentin dhe kryetarin e kuvendit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.